kuptuar të gjitha obligimet nga negociatat e Vienës dhe plani i Ahtisarit, garancit për mbrojtjen e kishave dhe manastireve ortodokse në Kosovë janë përfshirë në kushtetutën e Kosovës dhe në ligjet tona, në të paktën 6 ligjet të Kosovës, ligji për lirit fetare, ai për të drejtat e komuniteteve pakic, ligji për zonat e veçanta të mbrojtura, ligji për trashëgimin kulturore, ligji për qendrën historike të Prizrenit, ligji për fshatin Hoxhëmal. Kjo bazë gjërë, kushtetuese dhe ligjore, ka shtrir kufit e paprekshmërisë së pronës dhe objekteve të kishës ortodokse serbe për te asaj çfarë bëjnë sot shtetet me demokraci të avancuar, sidomos në raport me lirit për bashkësitë fetare. Prandaj me të drejtë pyesim nëse delegacioni i Kosovës i ka lexuar ndonjëherë këto ligje, të cilat madje kanë krijuar edhe një numër të madh të mekanizmave institucional për të mbrojtur kishat dhe manastiret ortodokse. Kosova ka qenë maksimalisht e përgjithshme në raport me kishat ortodokse, çfarë do dëmi i shkaktuar është sanuar me paratë të qytetarëve të Kosovës, ndërsa policia e Kosovës ofron mbrojtje dhe siguri të përhershme. Ajo çfarë nuk guxojmë të harrojmë është roli i kishës ortodokse serbe në luftën e Kosovës. Kisha ishte e përfshirë drejt për drejt në luftë, madje klerikët e saj i kanë bekuar ushtarët e paramilitarët serb që janë nisur për të kryer masakra në Kosovë. Nuk guxojmë të harrojmë as shkatrimin e trashëgimisë kulturore, kryesisht asaj islame gjatë luftës së Kosovës. Serbia asnjëherë nuk ka kërkuar falje për këto krime kundër njerëzimit, as që bëhet fjalë për ndonjë dëmshpërblim. Kisha ortodokse serbe nuk është distancuar asnjëherë nga këto veprime, as nuk ka kërkuar falje, e më e keqja, jo rrallë vazhdon me retorikë raciste ndaj shqiptarëve. Kisha ortodokse serbe vazhdon të krijojë pengesa të pakuptimta për autoritetet tona të trashëgimisë kulturore, duke penguar punën e tyre institucionale në dokumentim mbikëqyrje dhe mbrojtje të aseteve të trashëgimisë kulturore. Kisha pengon edhe qasjen e qytetarëve, por pengon edhe projektet për të mirën e komunitetit. Kisha ortodokse serbe nuk e njeh shtetin e Kosovës, edhe pse të gjitha garancitë kushtetuese, ligjore dhe institucionale që i gëzon sot burojnë nga plani i Ahtisarit. Pra, të drejta që do duhet të gëzonin duke pranuar shtetin e Kosovës. Për fat keq, sot kisha ortodokse serbe kërkon zbatim të njëanshëm të kushtetutës, do më thanë këtë e pret vetëm nga institucionet e Kosovës, ndërsa jo vetë nuk e nje as kushtetutën, as shtetin. Prandaj edhe në rafshin negociator, pyetja që shtrojmë ne, është pse duhet të rëndohet edhe më tej kjo çështje. Çka ka mbetur pa i dhënë kishës ortodokse serbe, dhe pse duhet të ngritet kjo çështje sërish në nivele kaq të larta diplomatike ndërkombëtare. A është ky një paralajmërim se po hapet plani i Ahtisarit dhe se do të hapet çështja e eksterritorialitetit sërish me kërkesa edhe më të avancuara nga ana e Serbisë? Zoti Hoti nuk po na tregon se cila ka qenë përgjigja që e kanë dhënë në takime, e as çfarë përgjigje do të japin në takimet e radhës, sepse qartësisht kjo temë do të vazhdojë të jetë aty tashmë në negociatat e Brukselit. Duke pranuar temat këtila, madje duke i përfshirë ato në dokumente e zotime, delegacioni ynë ka pranuar që pas ka probleme që duhet zgjidhen lidhur me pronën dhe garancitë për kishat dhe manastiret ortodokse në Kosovë. Në negociata me Serbinë, ne duhet kërkojmë që artefaktet e koleksionit të grabitur arkeologjik dhe etnologjik, pjesë e fondit publik muzeor të Kosovës, të kthehen në Kosovë. Konventat ndërkombëtare janë shumë të qarta dhe rigoroze, pra ne pasuria kulturore duhet t'i kthehet vendit të origjinës. Gjithashtu, në vend se të pranoj kërkesat pa kuptim të në raport me kishën ortodokse, kishat ortodokse, delegacioni kosovar duhet të angazhohet për antarësimin e Kosovës në UNESCO dhe në organizatët e tjera të specializuara të trashëgimisë kulturore. Në dimenzionin e brendshëm, ne duhet të angazhohemi për fuqizimin e dialogut të brendshëm me klerin ortodoks në Kosovë për mbrojtjen dhe menaxhimin efektiv të kishave ortodokse, cilat gëzojnë statusin e asetit të mbrojtur të trashëgimisë. E gjithë kjo duhet të funksionojë brenda sistemit kushtetues dhe institucional të Kosovës. Faleminderit për vëmendjen tuaj, nëse keni pyetje, mund të rdhoni.
Po të lutem. Çështë do ne? Vram, qëntari e kriministë të kote, tha që dialogu mes Kosovës e Serbisë për të përfukaj dhe informitit, partën a interpretaj deklarimet e kancelarës Merkel edhe presidentit Macron. Cilë është bindja juaj edhe gjykimi, a më të përfundoj edhe cilë është roli i partisë së në të procesu e dialogu nëse dhe që përshkëm e edhe një nëse më shumë në sjaru, po shkojmë drejt? Fundi. A i ta që sedimet në smerke dhe Macron janë që fundi shumë një zërë për fundoj gjithë. Ne duhet gjithmonë të këthejemi në premisën e gabuar me pej ku është nisë i gjithë këj proces. Ne nga fillimi kemi kërkuar legitimitet të ekipit që po na përfaqëson atje, sepse këta nuk janë legitim, prandaj nuk kanë të drejtë të përfaqësojnë në Kosovën në që është e kashtë rëndësishme, e dyta kemi kërkuar platformë rregullisht. Nëse përshkojmë nga fundi, cili është ai fund? Nëse fundi si pas zotit Hotit është njohja reciproke, këtu qartësisht kemi një problem, sepse njohja nuk po vendoset si kusht, pas si synim final. Pyetja që kemi bërë dje zotit Hotit në seancë, është se çfarë duhet t'japim deri te arritja e njohjes? Edhe sa kompromise do të bëjë Kosova që të arrijet ajo njohje. A mos do tjetë ajo njohje një moment ku ne do të zbrazëmi nga suvereniteti dhe do të kërkojmë njohje nga Serbia në një gjenje kur ne nuk do të njohim vetën tonë. Ka shumë pasartësi, ka mungesë të transparencës, ka shumë improvizime, ka edhe një element që kemi vërej dje në raportim të zotit Hoti, aty vetëm raportim nuk kishte. Aty tashmë u kuptu që këta nisen në negociata pa e ditë para prakisht të cilë është agenda, se qëfar i preta ta aty. Nuk kam fuqi negociuse asë për ta heqo ndo një pik të dëmshme nga marveshja, këta thjesht pranojnë qëfar dhe që ju servohet në tavëlin, duke përbën një rezik serios për unitaritetin e shtetit Kosovës edhe për kushtetutën rendën tonë republikan. Qeku, ju keni prezentuar një rezolut para deputatëve të Kuvendit të Kosovës, e cila edhe sot për të dyjën harada, si nuk është duke arritur të idhë në votim për shkak të mungesës dhe komunit. Si e vërstën mungesën e deputatëve, ju keni shpër dhe pikët si një e propozoni, e po ashtu dhe e dyta është farë hafa dhe të nërmi në rast të kjo rezolut nuk arrin të nëratohet në Kuvend në një parkohë në të pimin e funza për të ndaluar që vidhë në për të shpër të tjetë. Në fakt mungesa kuorumit ishte mbrëm për shkak se seanca ishte shumë e gjatë dhe në fund nuk ishte deputet mjaftueshëm në sallë për të kaluar në votim. Sot arsyeja është harmonizimi i tekstit të rezolutës, sepse kemi edhe grupe tjera parlamentare që kanë shprehur interesim ta votojnë dhe kanë dërguar komentet e tyre, kështu që tashmë shefat e grupeve parlamentare po merren me harmonizimin e tekstit dhe gjatë ditës do të vendoset në votim. Unë besoj që kjo rezolut do të kaloj, sepse aty nuk kërkojmë asgjë më shumë se sa të sigurojmë, siguromi që suvereniteti nuk do të cenohet edhe që në diskutime me Serbinë nuk do të shkojmë njërën se si e kam bërë kjo delegacioni jo legjitim dhe totalisht i papërgatitur i zotit Hoti. Grupeve parlamentare kemi përbrajt janë duke bashkëpunuar që vazhë të të ndryshuar të unë nuk e kam këtë informat të fundit, sepse është një diskutim që po zhvillohet nga shefi grupit tonë parlamentar me disa deputet, kështu që për informatën e sakt mund t'ju konfirmojmë në ndërko, po për momentin nuk e kam këtë informat, po janë disa grupe parlamentare që po marim pjesë në harmonizimin e tekstit të rezolutës. Zotë Lyqeku, pse vetë vendosin nuk e voton ligjin për rimkëmbje ekonomike? Edhe nëse qeveria do t'i merë të rekomandimet e juaja, atë do t'a votonit këtë legjë? Arsyet se në mendojmë që pakoj e rimëkëmbjes duhet të ndryshoj dhe kjo që është propozuar nuk është duhura, i kemi shpalosur tashmë rregullisht, sidomos ekonomistët e televizis e kanë arsyetuar, argumentuar disa herë. Ne edhe një herë po ju bëjmë një lutje edhe juve, po edhe gjithë të tjerëve që këtë çështje të mos e trajtoni vetëm në rafshin e vendimarrjes së kuvendit, sepse kjo qeveri duhet të dëshmoj që i ka numrat për qeverisur. Ne jo këtë po themi që kjo qeveri nuk i ka as numrat, as legitimitetin e duhur. Në momentin që një ligj ka që rëndësishëm, vjen në kuvend dhe qeveria nuk arrin të siguroj më shumë se 41 vota,
unë mendoj që reflektorët du t'i kthejmë nga mungesa e legitimitetit të qeverisë. Realisht, për një ligj kaq të rëndësishëm, çfarë ata po pretendojnë që është, nëse i kanë vetëm 41 vota në kuvend, kjo është dëshmia më e mirë që kjo qeveri në fakt nuk duhet të ekzistojë dhe duhet të shkojë, ne kemi nevojë për zgjedhje. Mos kalojmë në arsye teknike në argumentim, sepse ato i kemi shpalosur disa herë, po asë nuk është fushë e imja të thellohem shumë në çështje teknike të ekonomisë. Megjithatë, ky diskutim do duhet të bëhej paraprakisht, jo kështu. Nëse ju kujtohet të njëjtën pak a shumë e luajtën edhe me ato marrëveshje ndërkombëtare. I sollën kështu në fillim në agjendën e kuvendit, pa me farë urgjence, vetëm me kishin këtë qëllim që duke sjell dokumentet të tila në kuvend, ta sulmojnë opozitën. Juve ju kujtohet, këta kur rrëzun qeverin Kurti, e patën një aktgjykim gjykatës kushtetuse, ku edhe kështu publikisht u thirrnin në këta 83-84 vota që i kanë, projektuan një farfuqia dhe sot nëse i pyet një tonë, ne kemi një shumit solide në kuvend, nëse e kanë duhet të dëshmojnë, nëse nuk ju kalojnë ligjet, unë besoj që të gjithë në duhet kërkojmë legitimitet, mas parit numrave, po edhe të votës për këtë qeveri. Nuk besoj që dikush sot mund të ofrojë një zgjidhje tjetër përveç zgjedhjeve, nëse ka, është mirë ta dëgjojmë, po nuk kemi dëgjuar dikush të ofrojë një alternativë tjetër. Të gjithë po thonë është keq, si në rrafshin e shëndetit publik, pra menaxhimit pandemisë, si në rrafshin ekonomik, sepse këta premtuan që rrëzimin e qeverisë po e bëjnë për ta rimëkumbur ekonominë, tash dështuan edhe në shëndetësi edhe në ekonomi. Ndërko po vazhdojnë me veprime të dëmshme në dialog me Serbinë dhe gjithë po e dinë, të gjithë po e thonë këtë, por nuk ka zgjidhje tjetër përveç zgjedhjeve. Zgjedhjet janë rrugë e pashmangshme, ne duhet të shkojmë në rilegjitimim dhe pastaj të kujdesim edhe për çështjet tona të brendshme, po të kemi edhe një platformë të dakorduar dhe konsensuale në kuvendin e Kosovës. Mocionin ne kemi nisë, mocionin nuk është një moment, një dit, një veprim i aty për atyshëm, mocionin është një proces dinamik, ne kemi bërë pjesën që në atakon, ne kemi 31 deputet në grupin ton parlamentar, dhe ato vota, ato nënshkrime janë në dispozicion, tani është në ndërgjegjen e gjithë të tjerëve, cilët edhe ashtu nuk kalon dit pa që nuk e kritikojnë këtë qeveri dhe thonë që gjithë shka është keqë. Nëse keni dëgjuar retorikën e të zëmë Partisë Demokratike dje në seancë, ka qenë base edhe ma është përse retorika janë. Veprimi e ardhshëm, i logikshëm, pas asaj retorike, do të ishte veprimi për të rrëzu këtë qeveri, sepse ata bën konstatime mjaft të rënda në raport me atë qëfar ka bërë Zoti Hoti në Washington. Nëse nuk vjen atër, do të pysni ata pikë së pari, se pse nuk i japin në nënshkrimet për mocionin, dhe jo të kërkoni më tepër llogari nga lëvizave të vendosje, e cila ka bërë pjesën që i takon, dhe tani do të presim reagimin e deputetëve të tjerë. Po, pa tjetër, e kuptoj, po kjo është përgjigja që mund t'ja. Atër nëse s'kemi pyetje tjera, faleminderit shumë për kohën edhe vëmendjen tuaj.